Pas lajmit të dhënë një ditë më parë lidhur me mungesën e ujit të pishëm në fshatin Shëngjergj të bashkisë Maliqit, ka reaguar shoqëria ujësjellës kanalizimeve të rajonit të Korçës. Burime nga UKKO kanë bërë të ditur se është riparuar pompa e ujit dhe është ndëruar rubineti, të cilat për shkak se kanë qenë të dëmtuara, kanë sjellë edhe ndotjen e ujit në këtë fshat. Drejtori i UKKO, Petri Tare, ka bërë me dije se ditën e sotme ka pasur një furnizim me ujë të banorëve të këtij fshati nga ora 7 deri në 11 me 150 metër kub ujë, që është i mjaftuar për 24 orë furnizim. Gjithnjësi pas titullarit të kësaj ndërmarje, sasia prej 150 metër kub në ditë është e mjaftueshme për të plotësuar të gjithë nevojat e banorëve për ujë të pishëm, por sigurisht që kjo sasi nuk është e mjaftueshme për nevojat të tjera, përfshi këtu edhe vaditjen e prodhimeve bujqësore në baçat e tyre të shtëpive. Megjithatë, nevoja për të investuar në rrjetin e ujësjellës kanalizimeve të këtij fshati dhe shumë më tepër në depon e ujit është e domosdoshme, edhe për të pasur më tepër prurje të ujit të pishëm në çdo shtëpi të fshatit Shëngjergj. Ujësjellësi ka bërë me dije se pas lajmit të publikuar janë marrë kampionët e ujit të pishëm të këtij fshati dhe pas analizave kanë rezultuar brenda parametrave të kërkuara.